Për afro një orë, kjo derë që dërshpije në parkingun e kësaj ndërtese në fush Kosovë nuk u hap asnjëherë. Megjithatë, njëjtë nuk ishte edhe një ditë më herët. Në podrumin i cili gjendet brapa meje dje rreth orës 18 është vjedhur një vetur. Me rastin janë duke u merrur organet kompetente, por ata ende nuk kanë arrestuar asnjë person. Derisa pronari i veturës ishte i paqëndrueshëm, për ngjarje të tilla në këtë rrugë qytetare të kësaj lagje kanë mendime të kundërta. Ankuesi mashkull kosovar ka informuar se persona të panjohur i kanë vjedhur veturën e tij. Njësia përkatëse policore është duke hetuar rastin. Në këtë vend ngjarje pas kësaj vjedhje kishin dalë më njëherë policia e Kosovës që edhe konfirmojnë rastin. Po, e vërtet është ajo që kanë deklaruar policia, ndodhin hajnik kogja shpesh, sa dush pasi gurt mas pari kur besh bjen pak me ves. Jo, për ves nuk kom të gjuhë. Unë e di si lagje mirë është, më të gjuhë që ka nëj të lagje kështë. Kurse se po ka numër të matë të vjedhjeve e të veturave, thot edhe Valon Mehmeti. Po, sigurisht që po, sepse kjo po ndodhë shkaku që nuk ka shumë patrullime natën, nuk ka dhe të të edhe dënime për ta, se ishtë duf më nalë këto që po ndodhën, se nuk janë që edhe nuk po gjindën vetura dhe të masi po vjedhën. Ai tregon edhe mënyrën se si po ndodhin më shpesh këto vjedhje. Kove të fundit, fenomen që po ndodhë është që hajnat dhe të tëtë, po hynë për shtëpia, po i thejnë shtëpijat, po ja marrin edhe qelsat, edhe ka po dalin edhe me vetur. E si pas statistikave nga policia e Kosovës, jo vetëm për veturat, por për të gjitha llojet e vjedhjeve, për 3 vite raportohet se ka ndodhur 11.759 vjedhje në mbar vendin. Njohësi i sigurisë, Avni Islami, thot se këto vjedhje mund të jenë shpesh edhe të rrezikshme. Kemi parë në përfundim të vitit kaluar, por edhe sidomos në fillim të këtij viti, rastet e shumta të vjedhjeve ose të plaçkitjeve me armë zjarrit, ku në të shumtën e rasteve kanë kaluar edhe me lëndime trupore, e që për fat të mirë nuk kemi pasur raste apo vdekje. A jep edhe disa nga arsyet se pse po ndodhin. Një ndër ato arsyet është mungesa e logjistikës dhe automjeteve, ku sidomos në qytetet e tjera jashtë Prishtinës duket se ka mungesë të automjetës dhe se i vetëm arsye që mund të jetë është kjo, sepse nuk po arrin me kohë policia në vendin e gjarës. Mund të ketë edhe arsye të tjera, por që kjo është ndër ato që është evidente. Në disa nga vjedhjet të ndodhura në vitin e kaluar, ka pasur edhe të lënduar e madje edhe të vrarë.